Në spitalin klinik të Tetovës për momentin janë 23 pacientë të hospitalizuar si të infektuar me COVID-19. Gëzim Nuredini, koordinatori COVID-qendrës, thotë se të gjithë pacientët janë në gjendje të rënë shëndetësore dhe janë me oksigjen. Sipas tij, për çdo ditë paraqiten rreth 80 pacientë të cilët kanë simptoma apo kërkojnë të kryejnë teste. Në ambulantat e COVID-it është rritur numri i kontrolleve ambulantore, që ajo alarmoi ose tregoi se do të kemi edhe një rritje të pacientëve të hospitalizuar. Dijavët e fundit fillojnë në mënyrë progresive të rritet numri i pacienteve, që dhe sot arriti diku 23 pacient kemi të hospitalizuar, edhe të them drejtën kretje në gjendje të rëndë, nevoj për oksigjen e terapi parenterale kështu me radhë. Nërse se përket ambulantës përsëri ka numër të rritur të pacienteve dhe cilët kërkojnë ndihmë, të cilët janë të uzuar për mjekëve omë, si kontrola, apo nevoj për rëngen, ose për bris, ose për pasirë klinikit ndjekjes së situatës COVID. Si pas në ledinit, një pjesë e stafit mjekësor tashmë është vaksinuar, por një pjesë tjetër ka refuzuar. Në fillim u bo planifikimi nga anë e spitalit, mjekët të cilët punojnë në përqendra COVID, ose të mbusuarit të cilët janë në zonë e kuqe që themi, ndoshta dikush për tire nuk ka refuzuar, por shumica kanë marrë. Një numër nuk murën vetë, dhe me thënë refuzuar, tani presim që të fillojnë edhe pjesa tjetër. Në Tetovë pritet që gjatë këtyre ditve të lëshohet në përdorim edhe spitali mobil, i cili do të posedojë mbi 50 shtretër dhe laborator për trajtimin e pacientëve të infektuar me COVID-19.